personi që merr kamat dhe e di që është haram, mirë pa e merr megjithatë, a del prej feje? Jo, nuk del prej feje. Njeriu del prej feje vetëm nëse thotë është halal, s'është haram, çfarë të keq që ka. Gjithë bota kështu funksionon. Gjithë ekonomia botërore është ngritur mbi interesat e tjerë, e tjerë, e tjerë, dhe jep men ky Zotit. Ky del prej feje. Kush jep men Zotit për fen e ti, ky del prej feje. Kush bën pëmendshmin, del prej feje. A më nëse njëri thot Zotit më fal, e bona. Atëherë themi ky është gjunafqar, nuk ka dal prej feje. Njëriu del prej feje vetëm po e mohoj ligjin. E nëse e shkel ligjin, siç është rasti i personit fjalë, nuk del prej feje edhe pse e di që kjo gjë është haram, është gjuna. Ky është besimi e Ehlusunetit për gjunahet e mëdha.